Do të vjojmë të fokusohemi, sidomos tek tregu i monedhave, si ai tradicional, por edhe ai virtual. Por diskutuar më gjërësisht në studio me ne, është bashkuar Henri Ndreca, ekspert i kriptove, por edhe i tregjeve monetare, monedhave tradicionale. Mirë se erdhët. Shumë faleminderit. Kënaqësi të kemi në studio, mirë se erdhët. Më shumë ekspert i kriptove, se ke pjesa e valutave. Por tashmë janë ndërlidhur aq shumë sa që nëse kupton dhe interpreton njërën, edhe tjetër ne kupton shumë mirë besoj. Me që ato ne do të rrim kërësisht e kryptot. Po, do të shpjegojmë edhe mitë që ikëm. E fillojmë me tregun e kryptomonedave fillimisht. Ne pak më pari pame dhe vlerat nëse regjia mund nëj verë në dispozicion mund të shojmë sërish. Bitcoin duke se e stabilizuar në nivelin e 20.000 dolarve. Mendon se është një nivel afat gjatë? Pra që në reshëmëri edhe në vijim? Pak e vështirë për të thënë, por momenti më i keq i Bitcoinit dhe i kriptove kaloi gjatë majit, pra ishin ato eventet ku shumë lojtarë ishin të forcuar të shisnin Bitcoinin si pasojë e margin call-ove, pra ishin të detyruar të likuidonin pozicione. Edhe kjo ishte një nga arsye pse dha shumë gatshmëri. Këto lojtarë dolën nga tregu dhe prandaj ka gjetur një lloj shtrati në këtë lloj çmimi dhe është për tu habit fakti që është stabilizuar dhe nuk po performon aq keq sa që po performojnë valutat e tjera. Por pra, Bitcoin është më mira në periudhë. Në këtë periudhë le të themi ka shfaqur stabilitet më të madh. Por që më përpara, pra po flasim para këtij muaji ishte më shumë e lidhur me equities, me aksionet amerikane. Ishte goxha e lidhur si vlerë, kurse këtë muaj duke qenë kjo dukuria e zhvlerësimit të valutave tuaja, është lidh pak më shumë me këto valuta në aspektin e vlerës që ka Bitcoini si aset si cili nuk ka inflacion. Pra, inflacioni në Bitcoin është më i kontrolluar se sa i... Por ka qenë gjithashtu një arsye, me qenë se jemi të inflacioni, inflacioni përkthehet në më pak, inflacioni i lartë gjithmonë, përkthehet në më pak para në dispozicion për qytetarët dhe më pak mundësi që ata të investojnë në kriptomoneda. Dhe kjo ka qenë, ka mbështypje një arsye që ka ndikuar gjithashtu. Në gjithë botën. Në gjithë botën, po, ka qenë mungesa likuiditetit, pra mungesa likuiditetit që sollën politika shtrënguese të bankës qendrore, ishte një arsye shumë e madhe e cila bëri këto lloj asetesh janë riskoze, të kenë shitje, sepse investitorët në mungesë likuiditeti duhet mbrohen dhe kapitalin duhet të shkullojnë në instrumente më të sigurta. Po, nëse e shtrim pak më herët në kohë diskutimin, çfarë ndikimi ka dhënë edhe agresioni ushtarak rus në Ukrainë, edhe sankcionet që janë ndërmarrë ndaj Rusisë? Pritej që një pjesë e madhe e operacioneve të zhvendosej në kripto. Kjo është shumë e çuditshme, sepse gjithë ne prisnim që Bitcoini do merrte vlerë goxhat madhe këtu, sepse është një rrjet i cili nuk ndikon vetëm Bitcoin, por edhe monedat të tjera që po kryesisht do të thënë likuiditetin kripto si fillim kalon në Bitcoin. Pastaj përhapet në monedat e tjera, pra. Dhe pritej logjikisht që Bitcoini të merrte vlerë nga konflikti mes Rusisë dhe Ukrainës, sepse do ishte pra sistemi monetar i cili do ndihmonte Rusinë ose Ukrainën që të këmbente paranë. Po, kështu menduan, në fakt. Shumë menduan. Por nuk ndodhi, pse? Sepse domethënë supozimi ishte që Bitcoini do ishte rrjeti që do përdori mes Rusisë për tregti ndërkombëtare, në fakt Rusia vendosi që të jepte sankcioneve. Po. Rusia vendosi të jepte më shumë përparësi monedës vendase, valutës vendase, rublës, edhe aty ishte momenti që Bitcoini nuk e pati impaktin që pritej dhe rubla ishte ajo që u ri më këmb, pasi rubla si fillim pati një rënje shumë të fortë. Por u ri më këmb dhe detyrimi i kompanive për të paguar në rubla më pas e kompanive tuaja që bëjnë biznes në Rusi. Edhe vetë Rusisë nga ana gjeopolitike intereson që moneda vet të jetë fort. Edhe nga ana, do të thonë gjithë qytetarët e Rusisë nuk e kanë ndier pjesën e krizës, përveç sankcioneve dhe kufizimeve që perëndimi ka krijuar. Me qartë. Ndërkohë, Henri, për sa i përket tregut ndërkombëtar të kriptomonedave, ka të tjera që spikasim përveç Bitcoin? Është Ethereum e dyta më e madhe? Ethereumi pati një lloj narrative rritëse, sepse Ethereum po bën një lloj upgrade-i të madh. Pra ndryshon ky algoritmi konsensus që i themi ne, pra nga prodhimi me anë të atyre pajisjeve që futen në prizë, po një prodhim më eficient. Dhe kjo pati një lloj impakti, por u shujt impakti më vonë. Pra nuk është një rritje afatgjatë. Nuk mund të presim rritje afatgjatë në tregun e kriptove, për sa kohë situata makroekonomike është e tillë, është e pasigurt dhe
është delikate. Pra e ndërlidhur shumë ekonomia reale me atë virtuale? Po, në këtë moment është shumë ndërlidhur. Dhe nëse duam të dim se ku mund të shkojë kripto në fatin e shkurtër, ose në fatin e mesëm, do të shohim se çfarë po ndodh me valutat, me vendet, situatën makroekonomike. Domethënë, faktori predominus për të treguar se ku po shkon ky tregu i monetave, që është goxhë i vogël krahasuar me ekonominë botërore, është Federal Reserve, aksente amerikane, konfliktet geopolitike. Pra, jemi ende larg një lufte të ashtu quajtur monedash, atyre publike zyrtare me kriptot. Për mendimin tim, po. Sa përqind zën aktualisht në treg në ekonominë botërore kriptot? Sigurisht Bitcoin është kryesorja, por edhe disa të tjera që janë tashmë zyrtarisht në treg. Shumë pak besoj. Në ekonominë botërore po të marrin parasysh edhe valutat dhe aksionet dhe real estate-in është përqindje shumë e vogël. Por për shembull të marrim një krahasim, sa është kapitalizimi total? Kapitalizimi total i tregut kriptove është rreth 1.5 trilion dollar, pra luhatet, nuk është statike, po i arit, le të themi, që është një mall, është diku ke 10. Pra këtu mund po ta krahasojmë me arin, jemi tek 15% e vlerës së arit. Ndërkohë ka një zgjerim të rjetit të shteteve që tashmë i lejojnë zyrtarisht kriptomonedhat. Shqipëria në fakt është ndër të paktat shtete edhe në Europë, madje ishte e treta që hartoi një kuadër rregullator në vitin 2020, miratuam një ligj. Nuk di nëse ka ndonjë subjekt të licencuar. Deri para pak muajsh AMF bënte me dije se nuk kemi ndonjë subjekt. Në dijenin tuaj këto muaj të fundit kanë sjellë një zhvillim pozitiv? Për subjekte është akoma herë që të aplikojnë, pasi ka qenë e paqartë pjesa e rregullave dhe kriterëve që këto subjekte duhet përmbushin për të aplikuar, po dje AMF janë zorri një rregullore të re, e cila e lehtëson pak procesin. Pra, për momentin ligj është i paramenduar një subjekt privat, i cili quhet agenti token i digital dhe është urlidhse mes bursave që duan të aplikojnë për licencë dhe shtetit. Në rregullorën e re, AMF-ja bën të mundur që të ngrihet një komision i përbashkët mes AMF-s dhe AKSH-it, e cila mund ta përshpejtojë këtë proces derisa agenti tokenit të ngrihet si institucion. Pra, bëhet fjalë kryesisht për exchange-et në këtë rast? Ato që ligji është pak më gjithëpërfshirës, por fokusi kryesor i tregut ka qenë tek bursat, tek exchange-et. Ka edhe disa licenca të tjera për këto kontratat e mençura, pra për aplikacione që bazohen blockchain. Po këtë janë një hap më tej. Po, aktualisht do të thotë që nuk ka subjekte që operojnë, pra zyrtarisht nuk ka, po jo zyrtarisht, në mënyrë informale, në dijenin tuaj, operojnë shqiptarët? Në dijenin time, shqiptarët operojnë në bursat e huaja, po cilat nuk janë të regjistruar në Shqipëri, por janë të regjistruar diku në Europë, për shembull, ose në Amerikë. Në Europë është Kraken, në Amerikë është Coinbase. Pra... A prodhohen në Shqipëri kripto? Në gjendin time prodhohen, por që edhe rreth prodhimit, me sa mbaj mend, Ministria e Financave po bënte një kuadër regulator, një politikë fiskale për të njohur prodhimin, pra për ta matur, për ta taksuar. Por aktualisht janë në mënyrë informale. Pa, duke qenë se nuk kemi as të operuar dhe as të regjistruar pranë autoritetit të mishures financiare. Nuk mund të quhet që është e lishme, pasi as jo e lishme, është një zonë gri cilët këta po operojnë dhe shteti besoj duhet bashkëpunojnë. Në momentin që identifikohen ato, trohen deri për ndike penale, ne kemi parë para pak kohësh edhe aksione të policisë në lidhje me disa baza, le të themi, të prodhimit të monedave virtuale. Po, dhe faktikisht policia ka qenë në të drejtën e saj për t'i arrestuar, sepse nuk janë arrestuar për prodhim Bitcoinit, po për vjedhje energjie. Pra, është dëm që i shkaktohet popullit. Si se ndodhi në Kosovë, po. Që ishte një aksion i madh vetëm për vjedhje energjie dhe u sulmuan shumë njerëz. Pra, vetë procesi nuk është i paligjshëm, por vetë procesi nuk është i paligjshëm, mbas është mjetet që përdoren. Mbas është jo i kuptueshëm, po i paligjshëm nuk është, domethënë. Është nëse vendos Henry, referuar çmimit aktual, nëse vendos të paguash energjinë elektrike, është ka përfitueshmëri? Po të marrim disa variabla, për shembull çmimi i energjisë në Shqipëri, edhe po të kesh edhe një pajisin më të mirë që ekziston për prodhimin, cila është më eficientja. Dhe sa kushton kjo, përpara se dalim tek kostoja totale? Ta nisim që nga starti, një pajisi e tillë. Kjo pajisi e tillë lidhet shumë ngushtë me çmimin e Bitcoinit në treg. Pra, në momente që Bitcoini ka qenë shumë i shtrenjtë, vetë pajisja është rritur. Me çmimin aktual, që është 20.000. Aktual që pajisja mund të jetë diku ka 4.000 euro. Pra, po ta blesh në kin, pastaj duhet llogarisësh edhe kosto transporti, dogane, janë kosto të tjera cilat nuk e di se kam çfarë. Dhe shpenzimi më passhëm për prodhim?
Pastaj shpenzimi më pasëm, këtu duhet të marrim parasysh ose çmim konsumator ose çmim biznesi, pasi këto faktikisht harxojnë më shumë se sa një familje e thjeshtë, kështu që besoj që nuk mendimin tim nuk del me fitim në afatin e shkurtër, Bitcoini gjithmonë prodhuesit kanë luajtur këtë lojë në afat gjatë, pra e kanë menaxhuar riskun pak çdo muaj, kanë ruajtur dhe kanë shitur shumicën e Bitcoinave kur çmimet janë rritur. Pra po ti shesësh me çmimet aktuale është diku tek break-even, pra, 0-0. Ata që gjenerojnë, Henry, ne diskutuam që janë të pak, por ata që tregtojnë, kanë vendin tonë, pra që tregtojnë në bursat e huaja, e blenë kur është lirë dhe shesin kur është trend, ose blenë tregjet dytësore dhe i shesin në exchange-et ato që njënë në bëndajet. Kjo është, për mendimin tim, është aktivitet më i përhapur se sa vetë prodhimi, është më e thjesht, nuk ka barriera, pra të duhet thjesht një llogari në një nga këto exchange-et botërore, Binance, Kraken, Coinbase, cilat janë licencuara në shumë vende, por jo në Shqipëri. Jo në Shqipëri. Dhe shqiptarët pra kanë akses drejt këtyre bursave, verifikohen te këto bursa dhe kanë këto përgjegjësinë e mbarvajtjes procesit. Patjetër. Ka shumë shtete që sot i kanë lejuar zyrtarisht monedat virtuale, që kanë lejuar përdorimin e tyre për krah monedave të tjera zyrtare. Atëre, domethënë përdorimi e një monede virtuale si para. Po. Kjo është pyetja. Është vetëm El Salvador është vetëm i vend në botë për momentin, i cili që vjet nxorri Bitcoinin si dekret ligjor. Pra një qytetar, një biznes mund të paguajë taksa me Bitcoin direkt në llogarinë e shtetit. Me të shteti ofroi incentiva pafund. Po, shteti i bëri të mundur që çdo qytetar të hapte një wallet, një portofol Bitcoini dhe i dërgoj 30 dolarë më duket çdo qytetari që të nxiste adoptimin. Por vendet tjera po mendojnë shumë qytete të veçanta e lejojnë, po jo shtete. Është rrezikshme në këtë periudhë sepse paqëndrueshmëria është një karakteristikë kryesore të tregut të kriptomonedave. Ka rrezik për ta bërë kaq masiv apo do ishte një moment më mirë kur tregu të stabilizohet. Çdo treg i ri ka gjatëshmëritë të mëdha derisa stabilizohet. Mendimin tim investime, do më thënë investime qytetarë që i blenë kriptot për qëllim investimi, nëse kanë horizont shkurtër kohor ose të mesëm, ka goxha rrezik. Pra duke parë edhe vetë luajtshmërinë që kanë edhe sa lidhur është me këto ngjarjet makro politike që nuk mund të parashikohen, le të themi, mendimi tim ka shumë rrezik. Kurse për pagesa, për gjëra të shpejta, besoj që është goxha eficiente. Pra thjesht për një pagesë nga hajat e bëja, ky është rasti kryesor i përdorimit të Bitcoinit më sot. Ndërkohë, ka shumë biznese të cilat operojnë tashmë apo e pranojnë pagesën të aplikosh përmes monedave virtuale. Në Shqipëri jo. Jo në Shqipëri, e dim këtë. Në botë po, për shembull, para dy ditësh një McDonald's, një pikë McDonald's në Vienë u bë lajm i madh që pranonte tash edhe qytetarët mund të porosisnin tek ato kutitë edhe mund të paguajnë direkt me Bitcoin. Pra, avash-avash... Në çfarë sektorësh janë kryesisht kompanitë që deri tani i pranojnë monedat virtuale? Janë shërbime online, internet për shembull, pra mund të bësh blerje nga interneti me Bitcoin. Janë këto restorante, hotele, pra shërbimet e hospitalit të mikpritjes, sepse ka shumë turistë që duan që të paguajnë me... Janë të rinj dhe kanë qef kriptot. Kosova e ka bërë kam shtypjen këtë hap. Akoma jo në mënyrë të lishme, po do më thënë është ndorën e gjithë biznesi që ta pranojë. Ta pranojë. Po në mënyrë të lishme është ajo që ndihmon shtetin për ta mbikëqyrur dhe për të matur detyrimet fiskale që subjektet i kanë secilit. Dubai është besoj qyteti që ka adoptimin më të lartë të kriptove. Pagesave me kripto. Në linë asaj që tha Dafina, shikoni se qeveritë ose institucionet financiare, bankat qendrore po e përqafojnë gradualisht jo vetëm kriptomonedhën, por edhe blockchainin në tërësi. Po, madje Bashkimi Evropian po punon për një projekt ligj shumë të madh. Ka vite që thuhet. Po, por ka nxjerrë një draft në maj. Dhe drafti i majit ishte rreth 1050 faqe. Dhe është një draft i cili parashikon shumë sektorë të kriptove. Pra, që nga monedat kripto që përdoren për pagesa, në monedha të cilat përfaqësojnë asete në botën reale dhe ndashtu edhe në monedha që janë mallra, pra si puna Bitcoinit ose Ethereumit. Dhe për mendimin tim, ky hap i BE-s që është një hap përpara Amerikës, tregon përqafimin ose dëshirën që ata kanë për ta rregulluar dhe për ta mbledhur sistemin, pasi
kjo do ndikoj dhe do impaktoj normalisht edhe në sferat tjera të ekonomisë dhe në vetë banka qendrore, cilat po punojnë për këtë cilësi. Po shkon drejt një hapi të madh për të kontrolluar tregun e monetave virtuale apo minatorët janë gjithmonë një hap para? Minatorët kur diskutohet për teknologji. Për teknologji është gjithmonë inovatorët janë ata që janë një hap para, pra shteti shkon pas inovatorëve. Dhe po. Do të përpiqen ta kontrollojnë, nuk do të mund ta kontrollojnë tërësisht. Normalisht që do vijnë ato pikat dhe shumica e startupeve, shumica e projekteve të blockchainit do mundohen që të luajnë në këto pika, por do ketë gjithmonë inovacion cilat një ligjvënës nuk do mund t'i parashikoj dot. Dhe prandaj themi që inovacioni ecën para shtetit sepse edhe shteti vjen pas inovacionit duke rregulluar ta ndjek. Mendoni se në një të ardhmë të afërt edhe ne në Shqipëri do të mund të operojmë me moneda virtuale? Po. Do të ketë biznese, kompani ndoshta të mëdha, filiale të atyre që janë në vende të tjera që do t'i pranojnë? Po. I kanë nisur procedurat, po hedhin hapa apo deri tani? Për mendimin tim jemi në vend numra. Ky hap vjen gjithmonë nga pjesa e supermarketeve. Pra supermarketet ata që duhet marrin hapin për të përmbushur këtë lloj vizioni. Un vet punoj në dy startupe që lidhen me blockchainin dhe kemi si synim që në Shqipëri të inovojmë hapësirën, ëh. Dhe pranojmë pagesat në pranojmë pagesa, po dhe shërbime të tjera që janë le të themi në të njëjtën kategori, në të njëjtën komplikacion që kanë pjesa shërbimeve jashtë, pra financat decentralizuara. Ai përgjigjen nga natjetër shqiptarët një niveli të tillë teknologjie në deri von, në fakt të dhënat tregojnë që edhe në llogari bankare të thjeshtë, pra edhe pagesat i kryenim dhe vazhdojmë t'i kryejmë në shumicën e rasteve në cash. Pa, kjo është pastaj pjesë e riskut që merr çdo supermarket dhe është një nga sfidat, normal, është pjesa e përqafimit dhe pjesa e kuptimit të benefiteve që sjellin këto sisteme. I takojnë këtyre bizneseve për t'i shpjeguar, për t'i... Ndërkohë, financa e decentralizuar, DeFi, që e përmendëm pak më parë, çfarë roli luan në këtë treng? Atëherë, financa e decentralizuar, pra, si përkufizim është, le themi, gjithë institucionet financiare, cilat ekzistojnë në botën reale, po? Janë pjesa e këtyre zhvilluesve në kripto, është munduar që ti të krijojë logjik biznesi bankare të programuar në kontratat menqura. Pra paka shumë, financa e decentralizuar do të thotë një protokoll financiar, pra një bank e cila mund të funksionoj vetëm në internet, pa pasur fizikisht filiale ambiente. Fizike, pa pasur staff fizik i cilët janë përgjegjës për të kryer çdo operacion administrativ që ndodhë një bank. Gjitha këto operacione dhe logjika biznesi programohen kontratat menqura dhe i lejon mundësinë çdo personi në botë që të marrë pjesë, pra të marrë një kredi në internet ose të lejë asetet e veta si kolateral, pra Bitcoin, Ethereum të lejë si kolateral për një palë tjetër që të marrë kredi. Është goxha revolucionare. Po ka nevojë për një uri nga ana e njerëzve. Normalisht përdorësit kryesor të këtyre protokolleve janë fondet më dha investimesh, pra institucione financiare, pra, momentalisht. Të mirë strukturuar. Dhe gjithë sfida që industria kriptos ka për momentin është që këto produkte, qoftë financiare, qoftë targëtuese, të jenë sa më të qasshme për individin mesatar, pra të jenë sa më të kuptueshme dhe sa më të aksesueshme. Dhe kjo për mendimin tim nuk është hap që ne jemi akoma afër. E qartë. Mirë, në fakt unë dua t'i bëj me ti e regjisa, ose në fakt të kemi një konfirmim nëse kemi një lidhje direkte apo jo, pritet që në orën 11 të nisë protesta pedagogëve. Ne kemi një grup xhirimi atje dhe do të përcjellim. Nuk e kemi ende në këto momente, mirë në momentin që do ta kemi, ne do të vijojmë bisedën, ndërkohë që do të kemi një shkëputje. Para lajmëruam. Është një protestë në fakt për të drejtat ekonomike, kërkojnë një trajtim financiar edhe më të lartë, të paktën 20%. Ndoshta ju nuk keni i përfshirë në jetën akademike dhe s'keni një interes të drejtë për drejtë. Është për pedagogët e universiteteve publike. Kalojmë te NFT, përpara se të bëjmë edhe një koment pastaj për milkshake theory. NFT duket se janë haruar disi, Henry. Po, faktikisht NFT-t, volumi i tregtimit të NFT-ve, pra si mund të masim relevancën ose përdorshmërinë e NFT-ve është duke parë volumin e tregtimit në tregjet ku NFT-t blihen dhe shiten. OpenSea është tregu më i madh. Po ta krahasosh me para një viti ose me janarin e këtij viti,
është mbi 98% minus volumi tregtimi, që do të thotë se interesi njerëzve s'është ai që ka qenë. Nuk është më ai që ka qenë dhe këtë mund t'i atriboj faktit të parë që epoka e parë NFT-ve, që ishte kjo, ishte goxha spekulative. Pra, thjesht u prezantua arti i bazuar në blockchain etj. Ishte shumë e bukur, por nuk kishte vlerë të brendshme. Dhe gjithmonë në këto lloj ciklesh i kemi parë shumë herë në kripto edhe në 2017 me këto ICO-t nëse mbaj mend. Këto janë cikle që janë shumë të forta herën e parë, bien për rreth 2 deri në 3 vite dhe pastaj rindërtohen me vlera që duhet të kenë dhe marrin një hov tjetër më vonë. Por për momentin mendoj që është ka menduar që njerëzit e kuptuan që mbase nuk ja vlente sepse edhe ta mendosh të investosh miliona euro apo dollar për kthyera në kriptomoneda, për blerë një diçka digjitale, një pikturë për shembull, një majmun në shumicën e rasteve, se di a ja vlen. Shumica e NFT-ve janë piramida, le të themi. Ka disa që janë shtrenjta, kanë vlerë historike. Pra, një nga NFT-të më shtrenjta është ajo që quhet CryptoPunk dhe ka vlerë sepse është një ndër koleksionet e para NFT-sh që është krijuar në Ethereum, që në 2016. Pra, ka të lojë vlerët, njësojtë që mund të ketë një pikture Da Vinci. Si Mona Lisa, paga shumë. Edhe spekulimi është që këta personat cilët blejnë këtë lloj NFT-e për 1 milion dollar, 2 milion dollar, mendojnë që për 10 vite, 20 vite, nëse kripto do kenë goxha adoptim, kjo do ketë vlerën e vet, pasi është art i cili është i pari në Ethereum, pra ka vlerën e saj historike si arti që e lançoi NFT-n. E qartë, po ju si e shihni? Është një investim i flefshëm? Mendoj që është një investim do t'i kthehet në të ardhmen. Investitorët që marrin përsipër këtë risk, mund të them që mund të harxojnë 1% portofolit. Kupton, pra 2 milion dollarë që ai praktikisht e din që edhe mund ta kenë humbur. Pra janë investitor të sofistikuar që e marrin përsipër riskun dhe e din çfarë po luajnë. Si tregtari dhe shpresojnë se mund të zgjerojnë. Për mendimin tim NFT-t në këtë fazë nuk janë për retail investors, për ata me pakicë. Po, me pakicë nuk janë për. Por ndërkohë është një tjetër situatë me monedat virtuale, siç është Bitcoin. Ktu nuk ka risk manipulimi? Ka risk manipulimi, normal që ekziston risku, pra si nuk janë të regje të reguluara, pra dhe Europa do t'i reguloj. Por që është më ndryshe me monedat, pasi monedat kanë arritur një stat pjekurie. Pra nëse ne nuk e dim sot çfarë përfaqëson NFT-ja, në monedat ne e dim çfarë përfaqëson një projekt, çfarë përfaqëson Ethereum, si e merr vlerën, kush është teza që mbështet një çmim më të lartë dhe kush është teza që mbështet një çmim më të ulët. Pra jemi në gjendje të bëjmë një analizë. Kurse me NFT-t, duke qenë më spekulative, nuk mund ta bësh dot. Po, cilat janë rreziqet kryesore për gjithë ato që zgjedhin të investojnë në moneda virtuale? Humbja totale e kapitalit. Qoftë në Bitcoin. Pra ka një rrezik të tillë për Bitcoinin që mund të humbasësh tërësisht kapitalin? Po, ekziston, po përqindja probabiliteti se sa mund të ndodhë ky skenar është më i vogël se me monedat të tjera, për mendimin tim. Ka pasur disa kripto që shkuan në zero edhe sigurisht, po kur diskutojmë për Bitcoinin si një monedë virtuale më e qëndrueshme dhe që ka ruajtur një farë stabiliteti. Domethënë që në 2009 që ka dalë live, edhe sot jemi në 2022-shin. 23. Megjithatë me gluhati të ndjeshme deri në 62.000 dollar, ndërkohë që sot e kemi në rreth 20.000. 20.000, po. Është diçka që ka karakterizuar në fatin e shkurtër dhe të mesëm, por që në fatin e gjatë, ka qenë gjithmonë pozitiv. Pra, po ta bleje para 5 vitesh, sot do ishe plus. Pavarësisht nga luajtshmëritë që kjo ka dhe ky çmim i cili pasqyrohet nga 2009 deri tani, nëse merr si mesatare, pra jo si luajtshmëri të afatshkurtër, thjesht mesatare vjetore. Vjetore, po. Tregon një lloj adoptimi që vet bota ka drejt rjetit, ë. Edhe një fakt interesant biles, sot Bitcoin është 20.000 dollar dhe në nëntor ishte rreth 70.000, 69.000. 69 shkoi maksimumi. 69.000. Ndërsa sot ka më shumë prodhues se sa kur në rritjen e Bitcoinit. Pra është një indikator tjetër. Pra është edhe oferta më e madhe. Interesi i prodhuesve për ta prodhuar, pra për të harxhuar resurset e tyre energjetike, për të marrë Bitcoin është më i lartë sot se sa çka qenë kur ishte 70-69. Pra këto janë disa indikatorë që masin interesin dhe adoptimin e. Është qartë. Shkurtimisht do fina e shohim edhe të kalojmë tek monedhat. Do të shohim tradicionale, po. Okej. Okay. Jemi në fund pak të minutash. Pra cila është kjo teori, Henry?
Atëherë teoria do të na ndihmojë edhe regjia. Po, do shohim edhe grafikun. Teoria e dollar milkshake e ka krijuar në 2018 një menaxher fondi investimesh në Amerikë. Dhe gjithë ideja e teorisë, e skenarit, atëherë ishte një skenar për atë, pra nuk ishte, sot po shohim që ka efekt, prandaj ka marrë. Pra ngjyra e verdhë është dollari dhe për teleshikuesit indeksi dollari, ndërsa tre të tjerat janë poundi, euro dhe dollari australian. Po. Kjo teori shpjegon se si shpjegon një skenar të mundshëm ku dollari mund të thithë gjithë likuiditetin e valutave të tjera të botës, e cilat pasuron në dollar dhe bën dollarin më të fortë. Por mënyra se si arrihet kjo, kush janë faktorët që bëjnë të mundur zhvillimin e këtij skenari është pikërisht inflacioni që kemi pas sot. Po. Pra inflacioni ka qenë global, nuk ka qenë lokal, nuk ka qenë vetëm për Shqipërinë ose për Amerikën ose për Europën, ka qenë global. Në një rast ku kemi inflacion global, bankat qendrore, vetëm instrument që kanë për ta menaxhuar është norma e interesit. Pra, detyrojnë që të tërheqin likuiditet nga tregu, në mënyrë që të ulin dhe kërkesën e individëve për të blerë mallra, për të frenuar shpenzimet, apo jo. Në këtë sens, mund të themi që Amerika, duke qenë ekonomia më fort dhe duke qenë se është ekonomia ku shumica e tregtisë bëhet në dollar amerikan, si për naftën, si për arin dhe për shumë mallra të tjerë, ka avantazhin për të rritur normat e interesit më shumë. Dhe duke qenë se ata mund të rrisin normat e interesit më shumë, sot është diku ka 3.25%. 3 deri në 3.25 në normën bazë, më larta mes vendeve të zhvilluara. Po. Kjo e bën vetë obligacionin amerikan e bën më atraktiv për investitorët e huaj. Atëherë, në vendet në zhvillim si Shqipëria ose edhe Europa dhe Italia etj. Investitorët detyrojnë që kapitalin e tyre në mënyrë që ta mbrojnë, duhet ta qarkullojnë në bondet amerikane. Patjetër. Pra, i bie që ata të çesin valutën vendase dhe të blejnë dollar. Për shkak se interesi i obligacioneve amerikane është më i lartë. Po, për shembull, interesi i obligacioneve japoneze ishte 0.25%. Po, amerikanave 4 pak a shumë. 4%. Një investitor racional, një fond investimesh në Japoni për shembull, cilët janë shumë racional, shesin bondet japoneze, cilët janë bondet vendase dhe duhet blejnë dollar për të ruajtur kapitalin dhe asetet që kanë apo jo. Dhe kjo është një lloj efekti domino, sepse këta persona, këta individ, këta korporata, duke qenë se po shesin valutën vendase për të mbrojtur, kjo ndikon edhe në vetë inflacionin e vendeve lokale dhe shtyn edhe klasën më poshtë që të frenojnë konsumin ose të shesin aktive asete që kanë me frikën se do të zhvlerësohet akoma më shumë moneda e tyre. Kjo nga ana tjetër bën edhe vetë eksportet më të lira. Pra eksportet e një vendi lokal janë më të lira për një amerikan. Por patjetër. Dhe këta bën që edhe vetë amerikanët të përfitojnë, pra ata që kanë dollar përfitojnë nga ulja e çmimeve në këto vende. Në vendet tjera të Amerikës. Pritet të vazhdojë gjatë ky konfigurim apo me masat e tjera të bankave qendrore? Ky konfigurim është pak i koklavitur sepse në dorë e kanë bankat qendrore të çdo vendi për të financuar ekonominë e tyre. Po kjo pastaj paraqet rrisë të tjera, në çfarë ndodh qose bankat qendrore fillojnë dhe ndjekin politikë zjeruese. Një luftë interesash. Armët konkurruese. Po, po. Në lidhje me normat e interesit. Vet banka angleze më duket? Po, pra, banka anglisë u ndryrin treg për të bërë obligacionet. Po, ishte detyruar që të printon të para ose të gjente metodat tjera për të blerë obligacionet cilat po shiteshin nga korporatat dhe fonde investime, që në parimet obligacione jo të vlefshme. Dhe e stabilizoi këndërhyrje poundi me sa duhet. E stabilizoi, pra i dha një lloj hovi, por që edhe një pyetje të fundit për ta përmbyllur, në Shqipëri ndikimi që do të ketë ky mbi çmimi i dollarit. Kemi zhvleftësim të euros krahasimisht 10% pak a shumë. Pra kemi një rritje të ndjeshme të vlerës së dollarit. Do ketë ndikim për mendimin tim, po jo në nivelet që është me vendet e tjera, pasi janë më të lidhura edhe me tregti dhe me shumë vende. Të gjitha me borxhin që ne kemi kryesisht në euro. Po. Në basë edhe përfitojmë pak sepse euro është vlerësuar. Me borxhin varet se si reagon dhe Banka Qendrore Europiane në normat e interesit. Deri tashi nuk ka qenë aq agresive sa Jo, s'ka qenë. Po Amerika, por thuhet në këtë muaj. Për të pritshmërit janë të shkojnë në të njëjtën linjë. Po, por jo aq agresive sepse vetë eurozona është më e vështirë për të menaxhuar, ka shumë Italia për shembull nuk do që të ketë një borxh më të lartë sepse janë shumë vendet në Amerikë është vetëm një. Po. Faleminderit shumë që të kishim në studio. Faleminderit.